Ura e drojës në Mëmuras rrezikon të shembet për herë të dytë për shkak të cilësisë së dobët të rindërtimit që kushtoi rreth 1 milion euro. Këmbët e urës kanë pësuar gërryerje të mëdha, ndërsa pjesët mbrojtëse të saj janë shkatërruar pas rreshjeve të shiut të javës së kaluar. Ata kanë lënë shumë poshtëllëse për bo, unë i kam kritikuar në kohën e tot, kanë lënë bazamentin e urës për bo dhe e kanë bërë sipërfaqësor një pritat e vogla afër urës. Ura rrezikohet shembet nga momenti në moment. Banorët thonë se gjendja e urës është dëshmia e abuzimit dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, pasi rrezikojnë izolimin përpara se të vijë dimri. Ura ka filluar të japë lëkundje të forta dhe kjo bllokon një pjesë shumë të madhe, bllokon këtë fshatin totalisht e izolon mrenë, se duan mbi 10 kilometra me kaluat here te qendra administrative e zonës. Kremën kolën bashki këtu në Mamurat, bashkia të dhe Mamurat, atin laç, gjdo bëhat me ne. Drejt rënimit për shkone dhe ura e zogut mbi lumin mat, një monument i mbrojtur, por i lën në harres nga vetë shteti. Sot është e dëmtuar nga personat pa përgjeshëm dhe nga mos mirëmbajtja dhe ruajtja saj. Vërshimi i lumenjve të shfrytzuar vit pas viti në mënyrë agresive për marrjen e inerteve, po merr me vete dhe tokat bujqësore në kurbine zonat të tjera, ku mungojnë masat parandaluese për erozionin.